asfaltit, por në drejt për drejt në zhvillimin ekonomik, në qasjen më të lirë, në financa për ndërmarjet prodhuese në veçanti për ato me kapacitet eksportues dhe për forcim dhe qëndrushmëri të ekonomisë Kosovës. A mund të ndryshoj mënyra apo kriteret e privatizimit nëse bënin do një reform brenda mekanizmave ligjor që i keni në dispozicion, bënin reform brenda AKP-s, apo kjo është luftë e humbur tashmë, edhe do t'ju duhen këso masat përkoshme të pezullimit, të ndalimit, gjërat ngjashme? Jo, është e domosdoshme reforma e Mirfillt. Do më thonë, masa përkoshme ka qenë për deri sa nuk ka pas ende komisione funksionale, se në momentin kur nesër të votohen komisionet, momentin kur kemi një plan legislativ nga qeveria, apo edhe një vendim nga qeveria në raport me funksionimin e AKP-s, kjo çështje është çështje javësh, apo muajsh në kuptimin e transformimit dhe një fati të ri të agjencisë, apo një transformim të saj. Dhe kjo që ka ndodhë, po them edhe njëherë, është absurde për faktin se gjithë antarët e bordit të AKP-s propozohen nga qeveria, votohen nga kuvendi. Dhe reagimi pastaj i veçantë i antarëve të bordit në raport me kërkesën e kryeministrit, duke e cilësuar atë si të kundërligjshme ose kundërkushtetuese, në vete e tregon se sa të pa ide dhe të pa përgjegjshëm për pozitën që mbajnë janë antarët e bordit aty dhe a thua se me çfarë qëllimi janë dërguar në rend të parë nga subjektet politike kur janë nominuar nga qeveritë e kaluara dhe pastaj janë votuar në kuvendin e Republikës së Kosovës. Dhe mund të ndryshoj diçka substanciale në mënyrën se si menaxhon ndërmarrjet publike në Kosovë, me që pra po them tashmë pushteti është, nëse ju absolut e keni një shumicë që do t'ju mundëson të edhe të ndryshoni strukturat edhe me ato ministrit të cilat janë përgjegjëse për ndërmarrjet publike, ndryshime do të duhet ishin të vrejtshme. Absolutisht e kemi vrejt kove të fundit, veç me faktin që është ndryshuar qeveria, kanë filluar për një herë të ndodhin arrestime në Telekom, kanë fillu reagimet të sindikatës së RTK-s në prezantimin e asaj çfarë ka ndodhur, edhe pse dorën zemër aty gjithë e kemi pasë çfarë po ndodhte. Por se kemi pasë forcën politike që të ndalim keshpërdorimet dhe abuzimet që janë bë me pronën publike, në ndërmarjet publike, në përgjithësi. Por keni miratu raportet të auditimit? Ne si kemi miratu, si kemi votu, kam votu të tjerët. Do me thonë se kurse ke shumisen në kuvend, ti mund të ndalesh ose mund të kritikosh, por pastaj nuk ke forcën që ti ndalesh. Njëta ka ndodhë dhe me ndërmarjet publike, do me thonë, ato ka kanë qenë sfidat, problemet janë ngritë. Në komisione parlamentare ku kemi marrë pjesë nuk ka mungu as kritika, as propozimi për ndryshim, por nuk ka pas vullnet dhe nuk kemi pas shumicë. Ne kemi ngritë qashtjet, jëmbo tematike, ose i kanë trajtu mediat, ka shku në votim, ka shku në seancë plenare dhe pastaj seanca në shumicë kanë vendosë ndryshe, apo nuk kanë pas kurum të vendosin fare. Është e domosdoshme. Jo, a do të kemi mundësi, por është domosdoshmëri, se në praktikën se si janë trajtu dhe si janë menaxhu ndërmarjet publike, nëse vetëm edhe pak muaj vazhdohet ashtu, ne nuk do të kemi më ndërmarje publike, do të falimentohet. Nëse janë të punu me humbje, nuk duhet na ekspert i madh me po se situata është keq. Por, diçka që ka qenë tjetër karakteristike që qeverisë Kurti një është shkarkimi i disa bordeve, përfshi bordet e ndërmarjeve publike që më pasu konstatua që është bërë në mënyrë të kundërligjshme në disa raste.